Biseda ka nisur në studio dhe sot do ndalemi tek ndërhyrjet, ato të cilat quhen plastike, kirurgjikale, filler, botox, sepse tashmë kanë marrë dhe emërtime të ndryshme. Disa nuk quhen apo nuk cilësohen si ndërhyrje, ndaj mbetet për të diskutuar me të ftuarit tan edhe për fshirë këto tendencat. Në fakt ne do ndalemi tek një rast jo kaq i zakonshëm, rasti i Alberie Hadrijonit, e cila pak ditë më përpara në një intervistë shprehur se do donte të rikthente hundën e saj të mëpërparshme, duke marrë një kocë një pjesë tjetër trupi dhe për ta kthyer në formën natyrale që ka pasur. Shumë njerëz bëjnë ndërhyrje apo kirurgjikale apo plastike për të ndryshuar pamjen e tyre, herë për shkak të komplekseve, herë për të përmbushur, herë për të dukur më bukur, në varësi të gjendjes së tyre shpirtërore dhe ndoshta edhe ndikimit të jashtëm. Por, ja, kemi edhe disa nga pamjet të cilat në fakt janë shpërndarë në rrjetet sociale, këto janë ato cilat janë bërë më virale, dhe me sa duket, do të rikthej hunden e më përparshme. Kjo është para me pas, po ne morëm si shkak me që ajo e dha deklaratën e saj, po do të shtrim sigurisht edhe me gjërë. Se Alberia ka qenë shumë simpatike edhe më parë edhe tani është shumë simpatike, pa, shumë afërsisht. Edhe për moshën që është gjyshe. Megjithatë, për ta nisur edhe bisedën me të ftuarit tan, do kemi mundësi të flasim me Panajot Papun, kirurg plastik, mirëmëngjes doktor, mirë se vjen. Cilida Borici, dermatologe, mirëmëngjes, mirë se vjen. Sonika Elson, fotograf, mirëmëngjes Sonika. Mirëmëngjes. Doktor, mundet që t'i ja kthejmë Alberias hundën e mëparshme? Normalisht kur operohet një hund, aty dëmtojnë gjithë hindet. Okay. Dëmtohet kocka, dëmtohet lëkura, po. Dhe shpesher merë formën, themi, ere që jep kirurgu plastik. Dhe normalisht që të iki një intje undës, nevojten nga 18 muaj dhe 24 muaj. Në rastin që keni përmëndur, nëse do të akthej dhe i kanë thënë që duhet marrësh një kock nga brinjë, duhet jetë një kock e forës ose një pjesë e kërcit, themi. Dhe i vetë një kërës që në trupin tonë që dhe trupin nuk e njësit të uaj është pjesa e brinjve. Normalisht ajo vendoset vetëm për t'i dhëm pak formën për të mbajtur kockën në rast që shpesher nëse kanë operuar dhe i bie kockëa ka zbritur më poshtë. Nuk thet as me këtë lloj operacioni në gjendjen e më parshme. Sepse aty në momenti që do marrësh një pjesë të brinjve me thënë dhe vendosësh, të nevojitit vetëm sa ti rregullosh pak çatin që mos të pikojë. Po bëhet doktor që të fusësh një, domethënë që ta rindërtosh në këtë lloj mënyre që të fusësh një kock për ta ndryshuar. Çatia e shtëpis nuk prish edhe një herë të kthehet në gjendje më e parshme. Qartë. Ti thjesht rregullon majën që po të pikon. Bëhet, ne marrim pjesë të kërcit dhe normalisht do të jetë një kërc i fortë domethënë dhe ndodh vetëm në këto raste që pacientit i është hequr më shumë kock nga çduaj. Pra ka pacient që kanë ardhur tek ju dhe kanë thënë kam bërë hundën dhe më duhet ta rikthej edhe një herë hundën. Po po, ta rikthej është fjalë e madhe domethënë, po ta korrigjoj. Ta korrigjoj domethënë, normalisht ky është një operacion dhe operacionet shpeshherë nuk është se korrigjohen dot që të gjitha, edhe korrigjimet nuk kthejnë gjithmonë asnjë gjendje më parshme, jo sepse nuk mundet kirurgu, po sepse aty është dëmtuar gjithë hindi. Dhe normalisht, si neve në shkaktohet një plagë të lëkura jo në jashtë, ekziston dhe një plagë në pjesën e brëndshme të trupit tonë. Dhe aty është një hind fibrotik që shumë e vështirë pasaj ta kthesh gjendjen e parshme. Tani, nëse ne undalim vetëm tek hunda, po ato të cilat mund të kenë bërë gjoksin, apo mund të kenë bërë... Gjoks me implante? Po. Se ka dhe me dhjam tani. Ka dhe me lifting me thënë pjesën e gjoksit. Është e njëjta gjë në momentin që mundet që ta kthejnë ato edhe një herë dhe të thonë për shembull dua ndodh një gjë në moment që ti vendos një implant, trupi prapë reagon rreth implantit dhe normalisht në moment që do të heqësh nëse do të heqësh një implant, implanti hiqet vetëm nëse trupi ka reaguar ndaj implantit duke shkaktuar një fibroz, po kjo nuk ndodh vetëm në implantin e gjoksit, mund të vendosh një implant kockor të themi, me thënë të flasë një proteze, të trupi të reagoj ndaj dhe ati implanti, do me thënë, nëse një pacient është shumë sensibër dhe reagon, automatikisht këshillohet që të iqet pjesa e implantit apo të iqet pjesa... Kemi parë shumë personazhe shqiptare, të cilet e kanë bërë pjesën e dekoltes, pjesën e gjokës, dhe më pas kanë hequr implantin për shkak se nuk i kanë mbajtur dot, nuk janë ndier mirë. Po aprishet forma, mund të sillë një efekt në shëndet. Ti vendos, domethënë, sepse prishet forma në moment që ti vendos një masë, e cila masa arrin të hapi pjesën e lëkurës dhe shpeshherë ne duhet të presim lëkurën që të bëjmë dhe një efekt lifting, automatikisht ti nuk mund të kthesh në gjendje më parshme. Se mund të varet, pra më kryej një lloj varje. Nëse nuk bëhet prapë njëjta gjë, domethënë, nëse nuk bëhet operacion në mënyrën e duhur, është ndodhe njëjta gjë. Nëse ti vendos, më thënë, një protezë shumë të madhe, ka ndodhur domethënë që neve janë vendosur proteza të cilat peshonin, themi, 1 kg gjysmë secila dhe shpeshherë
Janë hequr proteza, domethënë. Ça numri është 1 kg i qysë? Janë 7 numra. Wow. Dhe ka njerëz që e bëjnë këtë gjë? Ka njerëz që për arsye të ndryshme, domethënë, për mund të kenë bërë këtë gjë, po me kalimin e viteve pastaj pendojnë. Që... Se janë 3 kg. Janë 3 kg, domethënë, do të thotë, në ndodh normalisht që ka shumë femra të cilat kanë një problem. Po sigurisht, sepse ka shumë femra që e kanë natyrale pjesën e gjoksit, të cilat mund të ketë një hipertrofi. Dhe shpesh herë jep problematika në shtyllën kurrizore dhe normalisht pacientët kanë realizim. Bëjnë zvoglojnë, zvoglojnë domethënë që të arrijnë që të kenë një benefit apo një ashtu mjekësor, jo estetik. Pra atë para se të bëhet çdo lloj operacioni domethënë duhet të mendohet shumë mirë. Doktor Esha, buzët duhet thënë janë një nga ndërhyrjet, nëse quhet ndërhyrje të bësh buzët një herë që ta saktësojmë. Varet, mund të quhet ndërhyrje. Ndërhyrje estetike, ndoshta. Është një ndërhyrje minimaliste. Domethënë, i duan, ka vajza që vijnë për t'i bërë buzët dhe më pas pendohen dhe duan t'i rikthehen në formën e tyre natyrale apo të mëparshme, por nuk kthehen dot? Ka. Kategoria pacientëve të mi, në fakt, duan diçka minimaliste. Domethënë, gjithmonë edhe përqasja ime është minimale. Pra fillojmë nga volumet vogla. Por ka raste që kanë injektuar volume pak më të mëdha dhe kanë ndodhur që kanë bërë atë përhapjen e fillerit te pjesa sipërme e buzës, migrimin e fillerit. Kur them dhe... pjesa e sipërme është kjo pjesa këtu, flas. Që jep një pamje jo shumë të kënaqshme estetikisht. Që ngrihet. Dhe detyrohemi pastaj të bëjmë shkrirjen, dhe ato e kërkojnë edhe vetë, Pa kthehet e natyrale se çka qenë më përpara dhe nëse e shkrim? Mund ta rikthejm. Deri diku mund ta rikthejm, sigurisht. Nëse janë injektuar, nëse është injektuar acid hialuronik në rradhë të parë, sepse ka edhe materiale të tjera që injektohen në buzë, por që janë silikoni për shembull. Silikoni i më përpara, vite më përpara. Është hiqet dot silikoni apo e dëmton? Në mënyrë kirurgjikale dhe mund edhe të mos hiqet fare. Kështu që ngel ajo pjesa e deformuar. Po për të kuptuar pak, përdoret më sot silikoni? Sot nuk po përdoret. Në mënyrën e lirë. Në formën e lirë të tij. Në formën e lirë. Silikoni kur organizohet në pjesë proteze mund të përdoret edhe për arsye mjekësore. Në protezë, okay, është gjë tjetër, po flas në formën e injektueshme, nuk e injektoj. Nuk është se përdoret më, do të thënë mund të tani me këto format e acidit hialuronik është më e thjeshtë ta kthesh personin në gjendjen e mëparshme. Po ka ndikim tek lëkura? Ka ndikim tek lëkura, si dakord. Ka ndikim sepse prishet anatomia e buzës, sidomos nëse aplikohen volume të mëdha që në seancën e parë. Pra, ai volumi do rritet gradualisht. Ti prishet forma. Përgjithsisht me ça shikoj edhe nga aplikimi nga jo profesionist, po themi, gjithmonë janë të aplikuara volume shumë të mëdha në buzë të vogla në mënyrë të menjëhershme. Brats lips, cilat, Russian lips, këto janë edhe ato. Por që ka volume shumë të mëdha të injektuara në një volum, në një hapësirë shumë të vogël e cila nuk i përballon dhe detyrimisht po ajo prish anatominë e buzës dhe shumë e vështirë pastaj rikthehet. Soni çast ke parë besoj, ke parë nga gjitha llojet për shkak edhe të profesionit tënd për fotografuar. Tash fatikisht po mendoja që mjekësia pasi ka probleme, sepse neve kur na thonë do të kthejmë siç kam qenë, japim foton origjinale. Je Photoshopin ti. Okej. E kam më shpejt, po. Kam vështirësinë që jemi në këto vite që është pothuajse një gjë temi. Pse mendon për të kuptuar? Po e marrim kështu një herë më thjesht për ta diskutuar pak se ti e ke edhe më të lirshëm se e ke në pjesë të profesionit në një farë forme. Pse mendon ti që Alberia dha këtë deklaratë në këto momente? Është më shumë për zhurmë apo vjen një moment që njeriu në jetën e tij thotë më shumë për zhurmë. A për zhurmë? Ti mendon që është çështje zhurmë? Domethënë është e pamundur që ti të shihet kthehesh në gjendin tim origjinal. Edhe pse po të shohësh mi fjalë si kanë qenë e zënë në vitet 2000 dhe si janë 2010 ose 2020 janë kompjet dy persona të ndryshëm. Praktikisht nga jerë ndodhë dhe kjo më i fja që është filani, në nërosh, është fisteku, është kështu. Nga të rëngotë të personaje janë për gjithë njësoj. Që që kam është imi që këto janë... Kush e ka fajnë? Kanë ato për kanë mjekët që i kanë... Kjo është fajnë personaje. I kanë bërë njësoj. Kështë asë njërë fajnë pistoletës, fajnë atit kështë e shkrep. Kam përshtypjen që është mod, është ajo që po thoshe që i pari. Nuk është se ka, themi, njerëz që s'duan të bëjnë, s'kan lek të bëjnë,
se do ishin bërë gjithë. Okej, kur vjen dikush vetëm në një operacion në shpenduar arbëria. Jo, dua të kuptoj, do me thënë, vetë munda prish punë të... Ajo deklaratën për hundën e ka dhënë? E kuptova, e kuptova. Ajo e ka dhënë deklaratën për hundën? Që i vjetë bëjnë dy ndërhyrje, për të hequr dhe pjesën e kockës, apo jo? Do me thënë gjithë zonat të tjera të mundën që mundët... Po mirë, dakord, për ato të tjera të ashtë të fotografi. Nuk e di tani, fëtyrën, ne fëtyrën kemi parë në këtër. Se kishet një fotografi para dhe pas, do me thënë, dhe nuk është vetë ndryshimi unë dësa të. Për shumë, qëfar është, ne të regon pak për të diskutuar me doktorin? Nuk e di, do me thënë, e tonë të potë. Mirë, bra, shikim të lirë, flasë. Shikim të lirë, do me thënë. Ja, ka patur molza për Nuk e di sa vjeç është zonja, po që kam vërtetën që këto mollzat mund të kesh 30, po nuk i ke pasaj 50, besoj. Shiko, normalisht... Mbet volumi, bie. Volumi mund të bie me kalimin e viteve, por në këto lloj rasti, ne kemi një int fibrotik në të gjithë zonën aty, dhe nëse ti vete regulon, qofë dhe për arbërin, do të themi, qofë dhe do reguloj vetëm, një pjesë, do me thë qëse ne ndryshëm një gomë të makinës që është bërë për të ndryshuar, makina edhe lëmë tretë të tirat, makina gjithmonë do anoj në njanë, edhe kryojt pra probleme. Duhet të ndrojët, duhet të sistemojnë dhe gjërët të tjera? Po, o do sistemojnë gjithë gjëra, do me thënë që të këthemi, nëse mund të këthemi në një gjëndë e fillestare, ose normalisht mund të kemi, për atë thashë, në moment që... Mund t'ja ullë buzën, ndërhyrja të fund? Po të futesh të vendosë një kërca aty dhe të bësh prerjen e buzës, mund të ollojt shumë lëkura dhe të shkaktoj një dëm që qajet lëkura me rastin aty. Të i buzët? Jo, dhe të unda. Dhe të pjesa e hundës. Sepse ndodhë që mund të qajet sepse bëjt një presion i ri. Qëfar do bima aty, do vemi të ambush me filler pasaj, do me thënë nuk fshjet me gomë. Pra të, normalisht, gjdo loj, këthemi në një diskutim. Për mjekët se për sonin me gomë e fshin gjithë. Qërë kërkojnë sonin më shumë për t'i reguluar? Qiko, shumisa është e fokusuar këtë pjesë e buzët. Oke, pra t'ja regulosh buzët. Ti trashësh? Po ti trashësh, ti trashësh. Dhe nuk e kuptoj sepse jo të gjitha ka nevojë për buzën e trashë. Sepse kuptoj për shumë një personaj televiziv, një artist, ose nuk e di do më thëmë. Që mund t'i shkoj, po edhe aty kam rezervat e mija. Pasta i anë ke pjesa e mozëve, ose double chin, ose... Mikra në dy fisht, gushën. Nuk e dita që janë ndërhyre kirurgikale, janë ndërhyre estetike, dhe më thënë janë të nevojshme, janë të panevojshme. Është bërë një studim ku analizohen dhe mjekët që nëse janë mjek specialist, po dhe pacientët, në momentin e parë që një mjek ledzon apo shikon një pacient, po e një taj gjëndodhe dhe në pacientin, me termokamera, me kamera termike, analizohet reakcioni fluksit i gjakut të mjekut dhe ku shikon të zona e pacientit. Dhe normalisht dhe mjeku vete përqëndron pjesën e ti në zonë shikimi në zonën qëndrore të buzës dhe normalisht do me thëmë po të vemi të shikojmë qofte dhe një specialist dhe këtu duhet jetë specialisti. Jo detaj se bade me termokamera, po nëse këj pacienti realisht ka këtë problem, sepse në vetë vete, gjë e parë që shikon, që ofte dhe një mjek, shikon pjesën qëndrore fytyrës. Dhe të shikojmë sy tundën dhe buzën, dhe automatikisht e buza fokusohet. Biles ka dhe një detaj tjetër që në që ofte ti analizon, normalisht ne kemi buzën poshtë më të madhe, 0.63. Po, duhet të bëj një loj? Raporti në racën e bardhë. Po të veshë të shikosh në këtë studim, raporti i buzës lartë, të gjithë shikonin buzën lartë, dhe po të vemi të shikojnë, këtë gjë kanë aplikuar dhe të njerëzit. Sot, gjëja që ne shikojnë mjekët dhe doktoresha mund të konfirmoj, ne shikojnë një fryrje të tepër të shumë herë të buzës lartë. Buzës sipër. Dhe kjo gjë... Pra më e madhe bëhet pjesa lartë si sa poshtë. Anatomia jo, në e thënë, normalisht është buza poshtë do t'jetë më e madhe. Dhe ku të qonë kjo si imazh, pastaj me këngjan, doktoresha? Është kjo duck face i njohur? Duck face. E kuptoj. Pra që duken si buzët janë një loj me njëra tjetër. Se kërkojnë të dytën që tjetë më... Pra, ju ja shpjegoni prakish, pra ndodhë një loj proces që besoj që mjekë, sigurisht besoj ja thonë pacientit apo klientit. Apo e din për për para. Pacientit, për për ndaj thashtë të dyja. Se është edhe biznes, po është edhe mjekësi nga nga tjetër. Ju pse kërkojnë buzën lartë më të madhe? Janë personaj publik, apo është bërë modë? Po, është moda. Është moda dhe thjesht është kjo dhe që tha dhe doktori, që pjesa kryesore edhe mjekët në përgjithësi tashmë po injektojnë pjesën e sipër me të fytyrës. Edhe për këto raportet, për raportin anësor, për profiloplastikën, për profilin,
për selfit, për... Se kryesisht vinë për shumë e thonë doktoresha që e kanë problemin e selfit. Po, pra, kur sigurisht, selfie, duan duke në bukur kur bëjnë fotografi. Po. Ok, e kanë këtë gjë me lëkurën për shumë? Me lëkurën vendosin filtra. Vendosin filtra vendosin për filtra. Kë meren për shumë nëse kanë një problem apo një shqetësim të madhë në lëkurë, meren me lëkurën apo ende e kanë fokusin tek një ngacim estetik? Jo thash, është edhe kategoria e pacientëve. Ka pacientë që janë shumë të informuar dhe shumë të sensibilizuar dhe gjithmonë është pjesë e lëkurës. Sidomos kur shkojnë tek dermatologu, ajo ku fokusohemi është lëkura. Regulojnë pjesën e lëkurës, e përsosin deri maksimum cilësinë e lëkurës, teksturën e saj dhe pastaj fillojmë merremi me pjesët e tjera. Ndërkohë, nëpër injektues të ndryshëm do dhe kundërta. Pra, fokusohen tek regulimi i volumeve i simetrive, por harrojnë kujdesen qoftë edhe për një lëkurë. Po, a ka një ndarje në moshë, pra, vajzat e reja, po djemë të rinj, se nuk i di mund këtë dhe cilët aplikojnë dhe fryrë e buzës, që i kemi pare, kemi dhe në ekran. Kanë filluar dhe djemë të shë. Po. Alën vetët e këtë. Soni, për atë. Shumë mirë për doktorët, Soni. Doktorët, i shkon me portretin e, i shkojnë në buzët që ka me portretin e. Për shë, është, besoj se ka të bëj gjithmonë trurin në këtë jetë, do me thëne, dhe që të gjithë duhet të... Normalisht, doktori apo doktoresha, sigurisht, me thënë, nuk do t'i mungoj puna përsa e përket një pacienti. Ajo që duhet të thënë është që makinat, këthemi të makinat dhe shumë makinat, kanë goma të ndryshme dhe kanë goma me vlerat të ndryshme. Dhe normalisht mund të ketë një vlerë të lirë, mund të ketë dhe goma shumë erë më të shtrejnëta. Goma më e shtrejnë ka disa karakteristika, e njëta gjë vrenë dhe të acidit hialuronik. Do me thënë, një produkt me i shtrejnë, jep një ecje në rrugë për pacienti shumë erë më të mirë. Shumë erë më të mirë dhe më të sigur. Dhe këtu tani që të gjithë, do me thënë, varet nga fakti që doktoresha ka një patent këtu dhe 20 vjetë, do me thënë është dermatologe, doktori ka një patent dhe 20 vjetë. I bje që dhe shoferi ka pak më shumë eksperiencë nga një person që do të bëj shoferin, një fëmi 15-16 vjeqë, do me thënë injektusët, injektusët, edhe nuk ka marë patentën, dhe i bje të vej të godasi makinën edhe pasagjerët bashkë. E marë të si shëmbull, do me thënë, sepse normalisht problematikat madhore që neve asim edhe doktoresha këtu në Shqipëri, është fakti që se cili zgjohet një mëngjes, do me thënë, me ndonë se ka marë një vërtetim jo të autorizua në entet për kace, dhe pasaj fillon dhe jep makinës. Ti injekton? Po, edhe patenta është mjekësia që ka bërë doktoresha 6 vjetë, 6 vjetë tjera specializim dhe shumë dhe shumë gjerën të tjera. Që ka fityra njësoj, doktor? Tha edhe Soni pak më përpare që ka disa personaj që ka dhe në rrugë në kuptimin përdiqmenton. Po sepse injektusët, ata që injektojnë, e shikojnë ashtu bukurin. Do me thënë dhe normalisht, të gjitha vare në sensibiliteti në asë e shikon qdo injektus bukurin. Normalisht, në moment që injektus e shikon ashtu, apo e ka parë në YouTube dhe ka mëzuar ashtu... Po, bukuria nuk përshtatet dhe varësitët i pare vetë fytyrës, peshës, trupit... Ne jemi të gjithë ndryshëm, unë dajon në asë njëri prej ne shpot vemi, unë dajon ndryshon totalisht në njërit në tjetëri. Në moment që ti përshikon që gjithë me të njëtë nëndë, automatikisht... Dalohet një hunde bërë? Po, sigurisht dalohet një hunde bërë. A, se të hunda. Doktoresha bën hunden me filler, në kuptimin që e mbush, doktori e thyen kockën e hundes dhe e bën nga filimi. Cila kërkot, më shumë të shatë ju marrë dhe një opinion për këta? Në moment që ti thyen kockën, është e njëta gjithë si kur vete me një vare thyen murin. Murin oj njerë me rësfyrje të ndryshme në varsit të goditjes. E njëta gjithë dhe kocka, ti godet kockën për të asfyrë që të asilësh në atë dhe prap në një në një detaj vogël mund të të ndryshoj. Ku shërkot më shumë, doktor? Në Shqipëri është një gjithë mërshme, me të shqiptarë pas kanë probleme të në kryesor undën, edhe nuk besoj që kanë shumë probleme të në pjesën e undës. Se bëjnë shumë? Bëjnë shumë edhe normalisht, sigurisht, me të në ka dhe gjera dhe tjera këtu në Shqipëri që venë operojnë për palate dhe në nëmvlerësoj njëtën. Jeta është, ka shumë vlerë, do me thënë, dhe normalisht për një operacion base estetik, dhe shpesh heri digjoj... Sa ka njërës të cilët e bënë shumë shpesh hundën, e operën shumë shpesh? Unda, në studime që kam bërë, me thënë, Amerikanët, nëse mjeku është mjeku mëj mirë në botë, dhe pacientin më perfekt që s'ka si nëllë problematike, në rastin e parë që do operot, 97% do vej me sukses, 3% vej ka. Në rastin e rioperimi të dytë, dhe të jetë mjeku i mirë, pacientin i mirë, për faktin e indi fibrotik,
50% vete më keq, 50% mund të përmirësohet. Okay. Do me thënë një ndy. Dhe nëse ribëhet rioperacioni, 375% vete keq, vetëm 25% vete mirë. Sa herë ke dëgjuar që e kanë bërë hundë? A, në Shqipëri në momentin e thënë është bërë, bëjnë shumë herë, do me thënë dhe kjo gjë shpeshherë ollon pjesën e lëkurës. Sa herë, po? Se unë kam dëgjuar një numër që më habiti fare, po. Operacioni tretë shpeshherë është kjo operacioni që ti kërkon, do me thënë nuk ka arritur i pari, i dyti ka arritur të themi pra shkencëtari i madh, do me thënë edhe gjasme ka marrë për shembull kërcë nga pjesa e veshit, dhe pasaj vjen i tretë i cili do të marrë kërcë sepse po problemi ishte në momentin që i tretë. Po në disa vende do me thënë, përveç hundës. Disa vende dhe po të veshësh i kosh mekanikët të ndryshëm, nuk din çka ka bërë mekaniku i parë, mekaniku i dytë. Edhe shpesh herë gabojnë edhe mekaniku i tretë sepse mendojnë që do ta zgjidhin. Pra, një person që ka bërë 3 herë hundën, sigurisht që ka shkuar. S'ka më hund. Për nuk ka më hund. Po merr edhe nga veshje, merr edhe nga brinja, përveç kisha dëgjuar Sonin, kisha dëgjuar një person që më tha 6 herë. Oh. Ah. Atë ka bërë për shtypje, personazhi i njëjtë. Kanë i ka dështuar operacionin e parë sepse kam një rast domethënë. Që erdi një zonë italiane në Shqipëri, me atë idenë që kushton pak, kam pak të doktorin në Instagram, super foto, super hund, që ato do të thënë është pas operacionit. Dhe në vend që të shkonte ta përmirësonte, të shkoi dëmtoj sepse i krijonte tip vrimë këtu që jepte sinozi, domethënë dhe u kthye tash në gjendën që dua ta kthesim më përpara, po nuk kthehet asgjë më përpara. 3 herë zonja italiane këtu në Shqipëri. Po filleri për ta ndryshuar hundën pa kirurgji. Filleri krijon një iluzion optik. Domethënë, nuk është se zvoglon hundën. Kamuflim. Është, është një kamuflim. E rrit volumin në raste shumë të ralla, e aplikojmë kur nuk është po, aplikuar më përpara rinoplastik, pasi ndryshon dhe vaskularizimi i indit, pra ndryshon. Nëse dikush ka bërë hundën, nuk këshillohet që të bëhet nuk me këshillohet sepse ka ndryshuar anatomia dhe ne nuk dimë ku po injektojmë. Qartë. Dhe mund të injektohet me ndonjë damar thua apo problemi kryesor është infarkti që mund të shkaktojë tek enët e gjakut. Pra si shkaktohet infarkti i miokardit, ashtu shkaktohet edhe me filler në hund. Nekroza, po, sepse mund të mbyllet një gjaku dhe nuk vaskularizohet. Pra nuk ushqehet një pjesë e lëkurës dhe shkakton pastaj ato dëmet e pariparuara. Anatomikisht anatomia se cili prej nesh ndryshon edhe rreth 30% të pacientëve kanë ndryshime të enëve të gjakut në zona të ndryshme që shpeshherë akoma edhe mjekët që kanë lexuar gjithë jetën mundet të gabojnë sepse nëse në 70% domethënë mund ndodhi aty automatikisht. Po mjeku mund të ketë teknikat e dhura që gjatë injeksionit arrin të kuptojë detajin e vogël dhe sigurisht domethënë është një mjek i cili e di nëse do eci me shpejtësi 200 apo do eci me 100. Në Shqipëri po e rrithemi, do me thënë, tër ato erë, është problematika madhore që çdo personazh, do me thënë, që do të bëhet mjek dhe injektus, mund të bëhet dije, jo nesër. Kjo është problemi kryesor në Shqipëri, do me thënë, po shpeshherë me sa duket, fillon nga fakti që pacienti kërkon të injektohet dhe e nënvlerëson këtë lloj trajtimi. Trajtimi injeksion me filler. Shiko, ne për shkak kemi edhe spanjollët, që mua më ka bërë përshtypje, edhe spanjollët, po si puna jon, le të themi kanë një hund të krusur në origjinën e tyre, apo edhe francezët kanë një hund të krusur. Po kur ti shkon dhe i viziton këto vende, nuk e shen që në kulturën e tyre të shohësh për shkakun që ta kanë bërë hundën. Po. Dhe ti për shkakun shef portrete vajzash në Spanjë, shumë të bukura, të cilat e kanë atë hundën asimetrike, po shumë bukura. Asimetrike, po. Ose e kanë atë hundën e krusur, dhe prapë është shumë është e bukur. Dhe ti thua, si ka mundësi që për shembull në kulturën e tyre nuk ndërhyet aq shpesh, ndërkohë që këtu tek ne ti e gjen shumë shpesh ndërhyrjen e hundës, dikur trendi ka qenë tek veshët, po ndoshta tek veshët edhe pak më ndryshe sepse veshi kamuflohet me flokë. Jo vetëm kamuflohet, po duhet të bëhet në moshë të vogël, duhet për arsye sepse ka studim që duhet bëhet deri në moshën 6 vjeç, që mos të më thonë sa mos të bulizohet fëmia më para se të vesh në shkollë. Para se të vesh në shkollë. Sepse janë bërë studime që fëmijët deri diku i ngacmon në moshë të vogël dhe veshi duhet të bëhet në moshë. Unda për shembull nuk bëhet Amerikanë fillon ta bëjnë 16 vjeç, po modifikojnë dhe normalisht mund duhet bëhet 18 dhe 21, sepse vazhdon akoma modifikohet fytyra. Po të kthehemi në këtë element, do të thënë, hunda pse ka herë ka shumë ka në mod. Dhe në këto vende që prap sepse njerëzit mendojnë që po të modifikojnë tiparet e tyre,
do bëhemi josh, do të rreqin më shumë. Dhe sa po e the që bukuria nuk është domethënë në këto detajet e vogla, sa është në veshjen e bukur, në karakteristikat e bukur. Realisht me thënë kjo gjë, mjekve dhe njerë nuk do... Pra e bëjmë vetëm për arsye flirtje dhe... Po të fryje diçka, të rriqet vëmendja, mendohet. E kuptoj. Po të modifikoj diçka, të rriqet vëmendja. Po të hysh kirurgjisë për vëmendje? Po ka është frustruar janë për shumë, nuk... Se të tipës bën edhe psikologi me pacientin të. Ka është frustruar janë në pasurin... Ose mund kishë edhe kompleks fëmirje, e? Kompleks pa tjene? Fragmenti me i vogël ndodhe në moshat e vogla, me thëmë ku ti në atë moment për shumë vajza me ndonë se do vejnë në gjimnazë, do ti po të modifikoj një karakteristik, mund bëtë një joshe. Këtu është shumë edhe në cishme... Ose mund të mos të ambullizojnë, se Flori e përmendi pak më përpara dhe këtë pjesën që dikush edhe mund të të ngacmojnë. Jo ngacmojnë. Të bullizojnë. Bullizojnë, po, për shkak të veshve, hundës, pra mund t'jenë ndjerë edhe të bullizuar nga bashmoshatarët e kam fjallën. Problemi është që këtu duhet të futë edhe... Unë kam pak veshët me majë, për shembull. Unë ku kam qenë e vogël, për shembull, nuk kam pasur shumë qef të kapja flokët. Ka qenë një periudhë të jetës time për shkak se veshët e mi nuk janë totalisht të pothuajtur. Do të them një rast që ashtu domethënë është një çun që kam vizituar para një viti dy vitesh. Nuk e kam parë tani domethënë, i thash që më pyeti për veshët. Moshë 25 vjeçë, i thash që shumë mirë. Normalisht pacienti i mori të jatit domethënë dhe deri diku vajte në një klinikë dhe u bën veshët. Të garantoj që i shkaktuar një tip nekroze te pjesa e veshit dhe kjo nekroza nuk korrigjohet për fat të keq. Mund të përmirësohet me laser sepse ishte bllokuar furnizimi me gjakë në cepin e veshit. Edhe ngjyra besoj ka ndryshuar. Ngjyra ka ndryshuar, domethënë edhe tani mund t'ja kenë kapur dhe shumë fort në momentin e qepjes, dhe tani djali mendon se duhet t'i lirojë ose të kthejë në gjendje më pashë. Domethënë lirohen veshët? Po, aty është një fibrotik dhe kthehemi në intendin që me undon, domethënë kemi në momentin që ti futesh në ndërhyr, i ku ke ndërhyr, domethënë dhe njëherë doktoresha besoi se ka punë, doktorët kanë punë, domethënë keni kujdes se nuk ndryshon domethënë në fakultet mjekësie, në specializim, gjë e parë që të vjen të mësojnë edhe në specializim, çfarë duhet të bësh te pacienti dhe nëse një pacient shikon një dismomorfi në mënyrë tjetër, domethënë e shikon veten e tij dhe pas një operacioni apo pas një injeksion të buzët, prapë ashtu do ta shikoj. Seleksionoj që në mëngjes domethënë, nëse do ta mbrosh, jo se do ta mbrosh, ai do vete injektori i dytë do ta mbaroj punën dhe nuk ja bëre ti më. Po, jo, mjekët nuk ndryshon. Për shembull, vija re edhe të dyve, ju pa kemi vënë edhe me mjek të tjerë që asimetrinë, që është shumë e bukur, nuk përpiqeni ta korrigjoni te vetja juaj. Është puna e kpucarit që harron veten e tij apo sepse keni fituar të vetbesimin. Njësoj edhe gjithashtu në rolin tënd, se duke parë gjithmonë atë të perfektën, Soni, po tani se nga këta që mund të korrigjojnë dhe vetën e tyre. Do të thuash që Soni nuk është perfekt. Jo, jo, në këta që nuk e thash të aspak. Pneumonologu, për shumë... Po këta kanë ndorë për të ndryshu vetën e tyre, nëse do duha. Nga më shkrit. Pneumonologu për polmonet, për shumë vete, aty e thot nuk do pish duan, dhe është duke pish duan. Dhe është duke pish duan, pa. Normalisht, e cili ka ato karakteristika me mendimet e veta. Unë mendoj se jam shumë mirë dhe nuk kam nevojë biazia. Doktoresha, basem e atë. Doktoresha, është e vërtetë që mjekët përgjithsisht nuk para e ndryshojnë vetën e tyre. Këta që janë të fushës. Disa nga mjekët, po. Ndoshta dhe nuk kanë atë besimin e duhur që dikush tjetër mund ta bëjë të njëjtën gjë. Kaq mirë sa që bëjnë ata. Okej. Pra nuk është se kanë besimin. Soni, çfarë mund t'i bënim? Nuk besoj se Soni ka nëse. Nuk do bëja, po kam frikë shumë, domethënë nuk e di, domethënë edhe kur ka një zbardhim dëmsh, thjesht fati që më fusin duart në gojë, domethënë po Soni nuk ka ndryshuar në vite, Soni nuk ka qenë gjithë. Po vërtet. E vëllam, Soni është i sindroma e Benjamin Button dhe të rëllë. Bravo, nuk da kësha parë do të ndryshë. Që sa po kaloj në është këshu, do vështë. E pa mundur, Soni. Po të presi flokët, nuk da një njerëz në rrugë, do i thonë. Sa po rëmbeve një kompliment marë. Soni që s'ke ndryshuar në vitë. Dhe shë vërtet, imajë i Soni në vitë, s'ka ndryshuar asë farë. Nuk ka ndryshuar të bësh në një ndryshim të vogël? Ndryshim të vogël? Ja, do më thënë, unë jam kjo që jam, do më thënë, nuk ka nevoj të josh njëri. Pa tjetër, pa tjetër. Do më thënë, para një 3-4 vjetës, një ato gosat kishe shkarkuar FaceApp-in. Edhe, se dhëtë, unë asë në dhëtë, se jepës ish, kur darin dy veta, duhet të të regullojnë të dy. Se njërë më dilë me efekt kjetëri jo, duket. Po mirë më bëj, thashmë të shofi e vetëm. Edhe kishe përdoj këtë tip, këtë vuzën e trash, nuk e di, kishin lutë qik të vetë, po e disi mund duk vetë, edhe më thënë. Thashmë vetë, po... Nuk dalojsh e fare që ishe tje? Jo, ishe komplet gjëtë tje, edhe më thënë, e kupton që në përgjithësi, je tje. Po ka diçka që nuk shkon. Nuk qëndron, nuk qëndron. Mund të kem reguluar dhe unë i... Se me ndonë ti këtë ndryshimin e kulturave, Soni?
Shiko, faktikisht, unë kur jetoj në Itali, këto lloj ndërhyres i bonin të huajt. Rumune, bulgare, domethënë këto që shëtisin Lago di Garda me Ferrari, me këto gjyshërit, kupton dhe e kishin të nevojshme këto lloj gjëje. Pastaj filloi duke u bërë modë për njerëzit të thjesht. Çfarë do thuash me këtë Tisani? Jo, asgjë që më pëlqej Ferrarit. Domethënë kam vështirësi që kjo është një kulturë ndoshta që i përket më shumë këtyre vendeve që lindore më shumë. Po nga sa prindin, pra, nga sa mendon ti që vjen? Është ajo që po thoshim, shkon në Spanjë, shkon në Francë, shkon në Gjermani, shkon por janë shumë njerëz të thjeshtë më. Edhe në veshje, edhe në qasjen që kanë, se këtu ti vishesh si për klub që në orën 8 mëngjesit dhe nuk e kupton tu me vete, ta duhet të kenë qenë në një fest dje dhe po ikin tre gjumë. Po kthehen shpi. Ndërkohë që ai thotë, jo, thotë kam një provim sot. Dhe duhet vishesh e kështu? Se ti punon me vajza shumë të reja. Nuk kuptoj si të duket tani brezat të rinj janë dhe vajzat do të shkojnë në moshë të re dhe duan të ndryshojnë fytyrën e tyre pasi që ti shikon që janë shumë të bukura. Perceptimi fatikisht ky është, po nuk është e vërtetë. Jo të gjithë duan të bëjnë. Domethënë sepse jemi neve që japim këtë lloj frymarrje këtyre që janë bërë dhe themi, është gjë normale, nuk është normale. Domethënë okay, është një defekt, kam vështirën ke pjesa e veshëve, ke pjesa e undëve, ndoshta të ndihmon. Po tash i të fillosh të bësh komplet karocerin, do më thënë, dhe në i mosh dhe të re, tash i pasaj kur bësh 20, 50, që do bësh? Pse ndihet kjo me kalimin e kohës? Pra ndihet në momentin që ti e nisë që në i mosh të hershme dhe më pas, mbas 10 viteve, 20 viteve, dalohet që, pra dëmtohet diçka? Ndryshon diçka? Plakesh më shpejt? Nëse ti injekton një filler, për shembull, dhe e injekton në sasetë më dhaja, fileri gjithmonë, pavarësisht do me thënë studimit, nëse i njekto në sasin më dhaja, mund të konsideroj si një trupi uaj për trupin e pacientit. Okay. Nëse ti nuk e ndjekur do me thënë një mjek specifik, me thënë, apo nuk e bërë një filer që mund të jetë i butë të themi. Okay. Për shembull, ekzistojnë dhe në disë filerave ti ke ata që janë shumë të trash dhe ti ke filerat mesatarisht që janë qikë më të butë, që mund përzonin e buzve. Në qëse ti merë një gomë foristrade dhe vendos në një normale, në një makinë. Prapë te goma në qovë. Po sigurisht, sepse i dije që prapë makina nuk do e ci. Në që ose me një filler që shumë i trash për moza dhe vendos të buzët, gjasën për zjasë të tre muaj më shumë, automatikisht, kjo gjë mund të riorganizohet, sepse nuk është përshtatur për zonën e duhur, dhe mund të krijojë long term probleme. Një gjë tjetër që nuk e di me të doktore që anëse bëm, po unë nuk kam injektuar dhe nuk do injektoj asë njërë shokë acid hyaluronik zonë e viteve. Edhe këtu ti shikon njerëz domethënë që vendosin filer në zonë në sasi të vëdaja. Pse? Më rrit me thënë ose në eksperiencën time në jashtëtit personalisht ka produkte që mund të injektohen në mënyrë shumë të buta, po ka edhe produkte të cilat të riorganizojnë në zona të tjera anatomike përveç fytyrës, riorganizojnë në mënyrë të gabuar për shkakun të vitit apo dhe të gjoksit. Por atë po të shikosh nuk ekziston një filer që ti mund të zmadhosh gjoksin. Po. Për shkakun sepse mund të organizohet në format granulome dhe në momentin që do bëj pacientin një mamografi, mjeku nuk kupton në qoftë se ka të bëjë me një tumor përpara apo me një. Se ti thua që edhe tek vithet mund të ndodhe njëjta gjë? Po, po, migron domethënë edhe biles migron dhe, sepse anatomia e vithet në ai ndjedhja morsa pak mund të jetë domethënë është shumë eksakt dhe shumë preciz. Dhe në momentin që ti injekton për shkakun të vithet lart muskulit një sasi të tillë domethënë acidi mund të duken topa topa, domethënë për atë që shpeshherë gjërat eksesive, do me thëmë, janë problematike. Migrojnë, spostojnë, edhe mund të jenë problematike. Përsa i përket temës të më ershme, në shoqatën Amerikanë dhe kirurgjisë plastike, po të vemi të bëjmë një studim dhe të shikojmë qëfar ka ndodhë në 4 vjeqarën e fundit, përveç Amerikanëve që mund të jenë 300 milion edhe jo që të gjithë mund të bëjmë sepse këtë fëmijet, në Amerikë afrojnë në një qatë shifra dhe 10 milion pacient bënin trajtime. 10 milion është sasi e madhe, do me thëmë, bënin trajtime dhe operacione kirurgje plastike. Do me thëmë, betën dhe parët në botë. Ne kemi një fluks nga Amerikanët, por nuk e kemi ka shumë këtë fluks nga Amerikanët, sa e kemi nga shtetet fqinë që kemi. Po dhe në shikojmë italianët, turqit dhe grekët, janë vëndet të cilat në këtë statistikën, dhe ata në basë popullsisë, në operacionet të ndryshme, pasaj që ndryshonim, ishin në vëndet on the top, ishin në vëndet më të larta. Edhe të bëm pak përshtypje për shkakun, sepse kjo statistika, po të marrim parasysh anglezët që ata injektojnë apo bëjnë shumë, se vlerat në Angli nuk ishin kaq të larta.
krahasuar me këto vende të tjera. Krahasuar me këto vlerat në Francë apo vlerat në Spanjë, me atë që e lidhe, nuk ishin shumë të larta, kurse vlerat dhe pacientët që nënshtroheshin këtyre dhe pacientëve ishin shumë më të larta te fqinjet tanë. Lira, pse ta krahasojmë me rrogën mesatare të këtyre vendeve me harxhimet që kanë, sepse janë të kushtueshme, duhet thënë. Janë të kushtueshme. Gjithë ndërhyrjet estetike. Nuk besoj që mund merret parasysh sepse në këto dhënat e Turqisë, kjo statistik mund të jetë për shembull ndryshuar edhe për faktin që kanë fluks. Kanë shumë turistë. Kanë shumë turistë, automatikisht Turqit nuk mund të merren ndonjë. Se kanë turizmin estetik. Kanë turizmin estetik, më thënë. Është qartë. Është qartë, është qartë. Do të ketë turizmin estetik sepse sa herë që del në rrugë. Bie që dhe neve dalim doktoresha me fashë. Vin edhe për shkak të vitet me acide. Po, ka raste që vijnë. Ka raste që vijnë. Po në ndonjë pjesë tjetër të trupit ku nuk mundet dot që të ndrysh të sado që të bëhet një përpjekje është shumë e vështirë që ti ta ndalosh plakin aty apo qafa, zona duarve janë zona pak më të vështira për të injektuar ose për të rikthyer atë pamjen e freskët. Jo se janë të pamundur, por janë pak më të vështira. Pse? Pse janë më të vështira? Sepse është ind pak më i holl, kërkon edhe ndërhyrje pak më të shpeshta për të arritur në nivelin e dëshiruar. Dhe shkon shumë kosto për një pacient apo? Është edhe kosto. Ja, kosto është një faktor shumë. Pra janë më të shtrenjta. Çfarë përdoret filler për shembull për qafën? Përdoret filler gjithmonë i butë, sepse fillerat pak më voluminos krijojnë ato asimetritë, ato noduset e dukshme që normalisht nuk duhet të aplikohen. Dhe një filler i butë sigurisht që zgjat pak më pak dhe kërkon trajtime të nuk dallohet në qoftë se injektohet mirë, në qoftë se aplikohet, injektohet nga një profesionist, nuk dallohet. Pra komplikacionet dhe është pjesa e qafës dhe kënaqësia, pra satisfaksioni është pak më i çfarë me qafën. Gjithë këto personale që bëhen, do të them po ti shohësh nga këtu e poshtë, e kupton çfarë moshë ka ose realisht nga pjesa e duarve, domethënë nga damart, nga rrudhat. Sepse këtu nuk i rregullon dot. Pozorojnë në zonat më të vështira dhe shpesh herë po si bëhet për shikoj, ka teknologji, ka përveç kirurgjisë, domethënë filleri mund të jetë një nga ato opsionet, fijet mund të jetë një opsion tjetër. Në eksperiencën time nuk vendos fije sepse i kam gjetur dhe në operacionet e pacientëve, shumë pacientë që gjatë mesatarë kanë absorbuar fijet, po kanë problematika dhe automatikisht në momentin pra që nuk janë përthithur. Nuk janë përthithur në momentin që unë vura rreth këtë gjë, domethënë në eksperiencën time, domethënë si kirurg nuk vendos fije, dhe sepse krijohen një fibrotik mbase doktoresh ka fije të ndryshme, domethënë po duke bërë operacione kanë pasur jam habitur edhe vetëm se pacienti pretendon që kishte vendos para 5 vitesh. Edhe normalisht fihesh. Edhe doktoresha thotë që bie dakord për të njëjtën gjë, që është problematike puna e fillerit. Edhe fillerat tashmë pas 20 viteve ne e dimë që fillerat nuk absorbohen totalisht dhe zhvendosen, spostohen. Prandaj, siç thotë doktori, spostohen dhe me diamin, domethënë na dihet diamin edhe ato të rreqi që gjithë poshtë, domethënë ne kemi një tendencë plakë. Po si do ja bëjmë për këtë gjë? Me gjithë ato, do t'i japim, do t'i japim zgjidhje. Ka një zgjidhje. Ushqimi i shëndetshëm dhe palestër për aktivitet fizik. Yoga. Ushqimi i shëndetshëm mund të jetë një pop tani, që mund të bëhet një trajtim, kjo nuk ka asnjë gjë të keqe, acidet e hyaluronike apo çfarë mund të bëhet që ti të ndihesh më mirë. Exagerimet. Por exagerimet pastaj janë zgjedhje personale. Vetëm vitin e fundit janë hapur 200-300 klinika në Shqipëri, domethënë, por nuk besoj se janë 200 apo 300 dermatolog dhe kirurg plastik në Shqipëri. Vetëm vitin e fundit. Vetëm vitin e fundit. Doktor, pacienti i që quality, dëmëzërë, që është cilësor, sigurisht do zgjedhë, mendoj unë gjithmonë do shkoj tek ai që është i duri. Ai që nuk do jetë një pacient i duri në fund ditës do ketë edhe shumë pasoja nesër pas nesër, kështu që do ketë shumë pasoja në shëndet. Ju e bëni tuaj, ju e thoni sa herë që jeni të ftuar në studio që duhet shkojnë te profesionistët. Kollaj me Photoshop, Flori. Kollaj me Photoshop. Ju falenderoj. Fotografi bini shkrit. Ju falenderoj shumë që u kishim. Falenderoj. Ditë të mbarë gjithmonë kënaqësi kur ju ftojmë. Ne ndërkohë pas pak do të ndalemi tek festivali Ekrani i Artit, do të shkojmë në Shkodër.